Shikusin të ruar, mirë mbrëma. Jemi në emisionin Si të nxosh. Sot i kemi do tema kogjat bukura që du mja thonë dojës. Doj, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, një balen. Qështë kanë ipi? Ba, Allahi mirë. Allahi bukur, fort për dukësh. Qështë? Po ma është mirë. Ma marë burri fort, po qështë mësë më dukë bukur, kur të rishë gjithë ditë, në kur zhjozë bëjshë asin sanë, në isë asë, ka me punu në najsana. Ka me bo farë matematika, shra, jo, bre një pala. Unë e po thëmë, hajde me mutis, po vjenë. Ja, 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 nuk ja kam rëndën unë e sanë. A filloj me një tim të mirë, po, përfëndon protesta veteranve zëtuve të blokuj ku vendin dhe qeverin. Sot në ura 10, sheshën Skënderbeu, krejt veteranëve që kësin qumë protest, e ka skalu pak kësë situata, e ka ngju gaz lëtësjallë se një dy policë lëndumë, po bukur mirë kam shtu. E që është bëthu, bre, një palan lajmë mirë, për do këtë lajmë mirë kjo. O lajmë mirë që në qujem lele, po qujem po dolit. Po jo, bre, një palan nuk është mirë, hes mi pru qeveria, mi pru deri sa me dalë veteranët dhe me protestu, po që është bre, daj, thot njëri lajmë mirë. Po lajmë matë kesh, bukur ka herë, edhe një vetën ma kesh, bukur ka herë, nuk e ka daja. Po që është bre, me bo, lazem veteranët e luvës, bre, matë shmumit, matë vlerësumit, matë ndërgjeshmit, njëri që jo që mi dhonë jetën për këtë vend. E sot mu që, këtë kohë, e mu që me dalë me protestu, për të drejtat vetat, që shtetin nuk përdojnë me afru, është marrë. Da e lëk, o marrë, nuk jam unë këtu, mi sha kërkan, as mi lavdu kërkan. Unë e veç një punë e di. Krejt Balkani, krejt bote është në flok, na, thomë, jo veterani rrejshëm, jo veterani pa rrejshëm, jo veterani kështu, jo kështu, nuk ja kanë njësë këta, nuk ja kanë njësë visë kje qeveri. Po edhe ato vetë që i kanë shkru, edhe ata vetë ja kanë njësë, me thonë, nuk jënë konë 20.000, jënë konë 18.000, jënë konë 30.000, jënë konë 40.000, jo dikush kështu. Tho si s'kem shteta, s'kem ligja, s'kem prokuroria, s'kem kur gjohes, qonë merën, politikajt merën me këto punë, kur ligji ju thot, ligjin i kanë të kjo orë dhe marë ligjet. E mu që sot në këtë ko, ku krejt Balkani në fla, krejt Evropa në fla, luft o ka ban, e ty të vynë njerëzit pëj qirje, pëj dili mu bo, ti ju thu, nuk keni drejt në këto, as keni drejt në taj, i një të pak shtu e, i diskrititon me legje, për dënë me au pru legjin që mës me i, fëtjesht me i zhvlerë sukrej, është marë. Na duhet një formë tjetër, bre, dhe lë, na duhet milion për kërërin, dhe të punon, apë thonë që janë shumë, dhe i bre të punon edhe, ngutë në marë prokurorin, kur kur së ka o thëtë, ngutë në marë prokurorin, dhe të vjenë gjithë e cilit, dhe të thëtë, o, a je konë, bre burë, dhe ku je konë. Edhe nëse jën konë, a ka maru marë një sanë gjysësore që jën konë, njerëzit të akuzume, jën shu, të pa fajshëm këtë punë. Po qësh mundën mi ditë, mare, qësh mundën mi ditë, unë që ta bradaj nuk bëjkam të kjarë, qësh mundën mi ditë qeveritarë, politikajtë, qësh mundën mi ditë politikajtë për luftën që si në konë luftë heqë, për luftën e pëtonë mi u kalzu atyne që jënë konë, që që kjo konë, që kjo su konë. Po, ma në marë, kjo është për kja me të zotit. Ma në marë, se o marë, sëtë, mu quë me hi me dhunë në bërtë kuvenit, e me dhunë atje në parlament, i njeva do diskutime, do sene, mi quë vete në atë nivel, shteti Kosovës, ej, shteti Kosovës, pe 2008-es me nëzi, të i bojnë, dhe që tash ka pengur Rusia, që tash o krejt bota me neve, na merën me veteran, na merën me kategorinë matë shmush me shtetit tonë. Pa marësisht aty, a ka, as ka, aty të t'i këshyrë që të lëkosh, bre, nuk jam, as unë i thirën, as njerëzit civil nuk jam marë thirën me këshyrë këto, është prokuroria marë dhe t'i këshyrë, mu qusët aty e mu lëndu dy polica, mu asë, besa marë dhe lëkë, po jenë tatë, jenë të vedisumë, se aj kur i ka thonë vetit, du me shkun luft, dhe ka marë pushkën në shkun luft, a edhe këta din mirujt, edhe pushtetin din mirujt. Se edhe aty, policisë, kanë shkëmby uje, kanë shkëmby përqafime, kanë shkëmby, se nuk në shku ata mi prish, po në shku mi u kalzu atyne që nuk luhet me këtë kategori. Nuk bon marë me luhet me këtë kategori, pa më varsisht kush është të ju dhe që kush është ka banë. A janë listat po,
A janë shku në prokurori, po. A janë dalë para gjykate njerëzit, po. A janë liru, po. Shka pa danë mëra? Ti pa danë mi gjykate në mi prokurorinë në mi, mi këta cilit të te këtë tash. Cilit të te këtë edhe luftetarve, edhe udhëheqësave, edhe komandantve, edhe krejtë. Valla nuk janë konë që i kash. Po pse atër i keni shkru? Qësë janë konë që i kash? Kush mëre mundet me i thonë? Kush mundet me i thonë? Ramush Haradinit duke a gjenë jënë konë që i kashë, që jënë konë që i kashë. Kusho maraj që i mundet me thonë? Kuraj, me krejt familje, me krejt vlazin e me krejt, edhe u konë komandant i krejt rafshit duke a gjenit. Edhe, kush mundet me thonë? Qili politikana, qili njeri mundet me thonë ati, jo korrigjo që të listë, që të listë. Pa jo marrë, bre, dhe, me na po për rreth, me na po Serbia sot, se së po du mi përme anemin, po me na po, qëfar flokë, është politike, çdo gjë ka bëhet me na imshirë të na dyrt, sot mo qua na me bëhë kësi lapsusër, nuk e di, bëtë salo, marë. Për bëtësën janë krejt njajta. Për bëtësën është kulmi shteti Kosovës. Për bëtësën është kulmi ati njëriu që është dalë me dhonë shpirtin aty për Kosovën, e është veterani, e është invalidi, e është heroj kombit, janë herojt njerëzit, për gjithë dit i mi ka ju shkojmë të vorët, njerëzve, për gjithë dit i mi ka ju shkojmë të vorët, me i pa, e mi ju thonë lavdi, për veprën që i keni bojë, i mi nësot në liri, e sot me bojë, a thu që ta, a janë konë trajshëm që ta që janë vëra, ma, më që janë vëra dhe ata, hajtë dhe që janë vëra, në shta thonë dikur, dhe jo, marë nuk është ashtu se këtë vanë është liru me pushë, me gjakë është liru. Falim dhe erë që dhe për ndërkomtarve, në kanë një mu, e kanë pa që i mi ka do mi shliru këtë vanë edhe, mos i shliru për një vetë, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, që është dashë se i mi hinë ta. E jo, ashtu, krejtë Kosova, shka është me qytetëza, me fshatra, me krejtë, jenë metë një 2, 3 qytetet mëla që nuk i ka përfshinë fërtë, edhe ata e në kund, të rëzikun, për nuk i ka përfshi fërtë, kretë Kosova ku e djekën e bra, një palan, kretë Kosova ku e djekën. Shka, e ta shka, që shubo mu djekë kretë Kosova ashtu? A thuj kanë djekë ata vishë për qefë kështu, për jo marë që ku luft, luft të kuon. Unë i pava dhe do që politikajt nuk duhet mu përzihis, asë duhet me dalë aty, që dalin opozita, që dalin dhe anë, dikush meritan me dalë. Medal veç e prorë të shtarak, meritan medal Ramush Haradini, Hysen Berisha, i tjetëri, medal se janë konë u dheca, komandant, medal e me thonë që kjo, që kjo, që kjo, që kjo, tjertë nuk meriton, tjertë dhe të rinë aty në parlament, s'ka nevoj medal, se baca ojtë nuk, Allah jo, temi më ka qështë, kanë mujtë më shku dëmë gjinja, po unë baca kepa ka të, kepa, kepa, ve, vallaj, veç, veç, tim krytë më qëtë ke, po ma më marë, marë në gjendje, marë, me harë me i pru njerëzit, jo vëllat veteran të lejshë. Po në kohë veteran i rejshëm që u marë më bërë, me rëmërë prokuroria dhe të punën, po t'i s'ki drejtë me tonë as i rejshëm, as i për rejshëm. Se ka shkru komandant i zonë zvetë, a jetin, a jetin ati. Edhe këta komandant që në shkaju e po flasin për rotë, rrethë rotë, kështu nuk kanë të drejtë. S'kanë se që në konu dheqa, të përse ma dhejtë. Doj, Moli i zi, Macedonia, Veriut dhe Bulgaria ndalojnë fletërimin e Lavrovit para vizitës së Serbisë. Ministri jashtëm këj Rusisë, Lavrovit ka posë morë Serbi, e a handa Moli. Po jo, ka e din bre doja, po e njev doja që i lëzove, vish për t'kallëzën doja dishka. Doja për t'kallëzën, peja saj teme ta shqyku m'dole kënej. Ka ardhë puna një Rusije, ministrit jashtëm Rusë, superfuqisë dytë botnore, me i thonë, Macedonia, Mali, Zi, Bulgaria, me i thonë, ja, avoja, jo të ja, Rusit. E, marë, e të shiopu, mo mërë një falen, po këtu kanë rru krejtë punë, po kanë rru për mirë, po t'i grajmë brada na për mirë, se valoj e kemë mundësin mi gra për mirë. Nuk rëzikohet bre shteti me njerës tutë, edhe mi unimu krejtë, qërë, edhe krejtë mi unimu kësaj Kosove, krejtë e kanë meritu. Krejt e kanë meritu, nuk ka budget, nuk ka si, e kuptojmë na, e kuptojmë edhe ata financa, e kuran Muratin, a kush është dajtë, që i ka bo këto rëkullore, që s'ja ka qëlluhet,
që i ka darë në kategorie, mole me bo ligje, heç ja ka cilu, asja kanë cilu heç, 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 heç. Nuk e falimentojnë shtetin 3-14 pive. Se falimentojnë shtetin, që janë të idekë për qëtë. Po kjo është rëndësishme, bre, dhe e lëkë, mu që mi anol Havan, ojrin mi anol Rusis, Macedonia, Malizi, Bulgaria, Rumunia, e kjo mi thunë, jo, se nuk o ka qëtë tim, balona, nuk banë. Nuk banë. Po kjo marë është madhështia madhe. Po ku, ku Rusia, në të gjitha forumet, si o përmenë Kosova, i ka ndalë pusërat dëgë. Bëngu, ngu, i kretë ka thonë, që banë Kosova këtu ishtë. E dhe mëse, se është ardhë, e jënë ardhë, me njerë mas luftë, mas që është bo marveshë në Kumanov, jënë mërthy rusë me hinë Kosovë mas pari, e jënë që që të farë sërbë që jënë kone për Kosovë të reshu plaka, a, hinë i rusë. Po, e o dashtë një shku e kanë uzurpu aeroportin, s'ka pas vishë shkendia më dhe zë lufta e të redë botënore në aeroport Prishtinës. Edhe të shqit jenë tërhek ka dardit e ura lëzit, ka pas problem, ta na hirët i kanë provoku, luftarët e në qëta veterant e i kanë provoku, që ata rusë të ura lëzit që në konë. Ma pre bacat ka të zonë drejt, e i kanë provoku, sët i thuet një Lavrovi, nuk banë se po qëtë tim balona, nuk banë këne jetë. Kur që është me kanë shumë? E kush o ka thëtë shumë? O ka thëtë i forti, mërë, bacalë. Na imi qilu edhe ja kem godit që së thonë këta lasni tonë, në i thonë ja kem godit. Imi bo me të fortin, kësa e radhe. E kemë punën mirë, Kosova për mara. Kosova qërë me në mandë që për të doja. Se doja i ka bukur të vjetë. Falem se, po hina tash pak se që të lojme mi dhe bukur të mira. Që ta ma dhe fort mira, a i sëmpel që e që a i pari. Po që ta ma dhe të mirë, ku mi marë mi anol krejt ati. Nuk ka doj kush që mundet mi nëllë Kosovën tash e tutje Shqipnia maro kata udhëhesi këshillën e sigurimit. Një mujdet. Një mujdet fjallën e para i zëtënia si hunë, që Shqipnis ka thonë një ndonu zdi sa gra e vajza e të Kosovës, këshillë sigurimit. Aj që udhëhesi, se na kemë prezentu edhe na vetë, kemë thonë, na kanë thonë drejtën e krejtë, po s'ka pjuja e punë, tash është të udhëhesi vetë. NATO e kemë zavendësin matë, Shqipnin e kemë aty. Oj, mara baca, lëk, po vesh, zoti që ka ditë me fole dhe fila, jo, me ato procedura, me ato, ju kem këthy NATO, s'po do me i NATO, no. E tha, dhaj, garagoni gacis, ja përmendi, në janë ati, zoti në rrëqës, muj. E tha, dhaj, vetë, dhaj, i Serbis, dhaj, Kosova i ka, dhaj, planet, bukur ta fërta, mi njoft, 5 shtetet, po e ngova e të lajmë dojë, që unë ngojë me dikërten, me dikërten dore. Tha 5 shtetet, tha mi njoft, tha edhe Kosova, tha me ju NATO. Tha janë, tha këto, tha, është të ju bisedu, tha për këtë punë. Po, këto janë gradualisht. Unë jëmë gëzu për këtë rast që ajë zëtënia se ajë Gjermoni në ali. Se Gjermoni, tha po vi, tha, për vizitoj Balkanin, po vi, tha, nalë në qëto, më zgjerë. Qa kem në alu në ty, ajë Gjermoni, hajë marë, hajë marë, batë, fërte duha Gjermoni. Hajë të jërë, Sergjë. Kosova rrezikohet të mbetet pa mushkrim brenda 13 vjetësh. Së fundi Batalak, një fushot e quajtur mos e merë malin, po si nën të zgjedh, më të thella dhe të i bashkoj të gjitha kundësht të shpyllëzimit në Kosovë. E të është të zëndoja. Se Kosova, më paldoj, se Kosova i ka dëzuna, ka gjatë bukra, dë pyje, dë abedin. I ka, është të vërtet. Edhe është e rëndësi për ekosistemin. Edhe është edhe për jetikën e rëndësishme, ka gjabukur. Shësa mirë, mu për më pëlqenë t'i kur për i thukë to, se qështu është, Kosova në përgjësi është e mirë, kretë, po i ka do vendet mërkullush me fartë. Na imi qëta, që hajde para lufte, nuk jëmë ka thamë gjo, para lufte o pri shpyllit, diku o djegë, diku i kanë dhonë mi preje, diku asje, u shdamtu se, shka ka pas interesa i për Serbia, djeveç hajtë prishë, po mas lufte, mu quë me bo, me pre, e mu quë e me damtu malin. Qërë, ku të damtuat, se s'pe thëm pylli, po mali, pe thëm mal. Ku të damtuat mali, rrezikohet uj, rrezikohen vërshimet, rrezikohen tanë në këto, më zbona unë e gjëllok, të është se nuk jam bashkështu, po unë e kam me përvoj. Që nëse nuk është lisi aty, shkon bora,
merë rotërë, krejtë bëhet. Po, mali duhet më rrujt për shkak të vërshime, për shkak të ujë, të pijes, ujë, e kem ujë, në përshato kalon. Na i kemi hi një 3-4 vjetë mas lufte, ba, preshe, vërpreje, bënë, kamionë, druë, lomë, mullë, dhe ju bo qunë krejtë, mullë liberal nëse e preshëm krejtë, dikush preshëm e kasi, dikush pak, dikush me qëllime, dikush pa qëllime, dikush asje, veç nuk ja kem ditë rancinis. Rancia më modhe është mirujt natyren, mirujt marvenin tonë, s'ka vend më të mirë në botë, da që kem natyren, da që kem ujnë, da që kem, shka du, shka në këtë këso. Për që ta Allah duhet me, për që ta duhet më rujtë, për që ta duhet më bohë, o një balanë. Nisu prej familjes tonë, nëse nuk kujdesesh për tokën tonë, për shpinë tonë, për senet tua, ato shkojnë dëmbë. Qështu marrë është për qëta zgjedhët kryetari, kryetari qeverise, parlamentit, për qëta jenë këto institucione, për qëta mu kujdesesh, për qëta është kuvendi, parlamenti Kosovë, për qëta duhet mu për debatu. Jo, hek i këto për liste, hek ato për liste. Kje marrë nevoj për natyrë se ndërtime, ndërtime. Kje marrë se marrë në porshë. Pa edhe natyra, ojre, gjitha. Ba, libra një palan porshë, zotë. A shkojmë në marketing edhe këthejme. Ba, i po shkojmë pak. Shkojmë se ndëruar marketing, këthejme pas pak. Rezervo gjirimin për dasmën tuaj. Paku një. Një kamerë, një fotoaparat. Paku 2. Një ekran kamerë, një kamerë, një fotoaparat. Paku 3. Një ekran kamerë, dy kamera, një fotoaparat. Paku 4. Një ekran kamerë, dy kamera, dy fotoaparate dhe dron. Për më shumë, kontaktoni në numrat tanë të telefonit. Kusë të ndëruar dhe u rëkësia mas marketingot, unë ja kam një lajmë shumë të mirë, edhe për mu, për edhe për dojen. Qështë? Dojen një lajmë të mirë. Qështë? Asë një rast i ri me COVID-19 të hënën në Kosovë. Hajde, shëqër zotë. Këto Ministria Shëndetësisë e ka donë. Po, a? Së das një rast. A një apo gëzuar është për dojen? Po, valoj, gëzuar se edhe te ka gja... Kujtuhet në para 2 vjetë kur vish aktue. Mos ma e përduar në dreqa të se të po delë s'po në ullë shkur. Unë goja i shënuët vizvec të. Tu kom tut. Unë nuk të rrenë doja. Tu kom tut që atje kisha qirë. Dorën s'ta kom dhonë, shuqyrë heqë. Që ti që ditë në gati gjithë natën rrugëm. Marë doj, zavë... A u shtilë që me dë shola me dë... Ku që ka bo kjo... Ma bo tash po. Jo bre doj tash. Tash të hap dorën shlirë. Asë njës të kësët. Ju, së dja, jenë edhe 55 raste aktive. Po i shola dhe ata sa ma shpetin shpirë dhe... A të kalëzën doja di shka. Po. Për zëte, qëri dhe lëkë se kërë Covid ka marë shumë. Qitha ty në na ju shprejmë ushlime se në ka prej këtonve në për familje. Ushte vërtet. Se që ka ndodhi, që ka u bo, që shu bo, nuk e di. Veç doja të kalëzën ku ju ndalë që të vakcinat, që ju ndalë. Që ka që fërti e më gëzu. Ti ke morë 3 e ndohet. O, 3 e. 4 të në betë. O, 3 marë, 3, 3 ku marë, dhe të 4 në kësha marë. Edhe sot me më preferu, se unë i besoj marë shkencë. Unë në diçka që nuk e njo, e dikush ma i me që më thot, e që është i thirën për qatë punë, unë i besoj. Unë shkencë i besoj. I besoj zotit, ma zbore shkencë, për që ta punohet dhe mësohet. A pasha zotit dhe e lëkë, besom që qa që fërti më tut, që që kundon dorë në allë këtë dhe, jo, marë dhe dikur u mësumë, se edhe na i mi kanë lasdru. Bërë, dhe pjadorë në mërë për qafë, putë këne, jo marë s'putën burë, pa ma ba burë. Edhe ti pak në mëshë, do vjetë. Jo, marë, po... A dhe se pleshti rëke, kur jo rëke ju? O, mu dhim shënë mas forti, thëmija. Thëmija? O, thëmija, mu dhim shënë mas forti, jo për Covid, thëmija. Po si s'mu ishim me jafru, si u tutë shim edhe thëmin mi marë prenë. Oj, ku shka nga ka buaj Covid, bre. Shëqyr, bre, doj, që s'pas ka vëtë shumë. Inshallah, kur mu. Hajtë. Doj, sët njës jove krenaris në Prishtinë me mëtën edhe në shtetë edhe në familje. Shumë, mërë, ja? A me ledzu? Që,
Grupe organizative Prishtinës, Prishtina Parot, kanë njoftuar se të hënë në ora 18 nis javën e krenaris në 2022-ën. Parada e krenaris, po. Parada? Oh, parada. Un ushtri parada. Ju rup rup. Po doj ka dalë se ju jo parada rup rup, jo tjetër parada kjo, nuk është e ushtrisë ceremonia, kësi nuk jo. Ska marr tjetër parada, parada kem thon ushtria, kur ka ec o bo batalion, edhe ka ec parada. Krejt kuptoj në ty doj, kjo është tjetër parada doj se na morën qof. Kjo është doj, a vetëm burri me burr. Gruja me gruq se parodë kia, a veden me flamura me ngjyra kse, që po marshojnë po. Mo. Po lipin drejta. Po çfarë parodë është ajo? Po ne po thon mos o gotë po gutesh. Jo bra nuk e kam u gut, po unë me krejt paraden i mat te ushtria kur më bën ushtar na çeçin me bë parad. Paradi thëshin kur ecshin në për qytet. Po çysh marra burri fort, burri me burr, gruja me gruë, çat lajm po më hap situa. Çon e kam me foto këtu. Kur marshojnë... Ton qitajon, a? Ka dhe marshojnë, po si ka ko paparate. Po, shalajnë. Qita burë me burë, gru me gru. Po. Edhe me shkencë, që rësit ashtë drejtate ty në jëmë, po me shkencë nuk është mirë. Një marti shkencën, po bëllë mirë, shtetë demokratikimi. Qka do një bëni? Pa ka thonë, e jajmë, ja është me dashtë, ja futit dinamit. Po leja të punë, po të bëjnë shka të donë, po e vërtet. Po të bëjnë marë shka, po alloj marë. Valloj, dhe, lëk, që shka për thë. Po pse bremshtine këtu në logo? Po pse bremshtine me fol për ta? Po ai nuk e ka mune, nuk që, për në men, që të kush për veti e ka. Shteti ja u mundëson, ligji ja u mundëson, në unë nuk kam drejt me i shatë, a zotin e rrë, nuk i shanë baca. Ve që me mujtë mu sa vitë, bile jënë konë, dhe që ta shqim shëft, ta shqim dalë për le din kërë, po donë më bo shumicë. Ku për neve, Neve nuk na pengojnë. A juve nuk e... Kanë, jo, mu personalisht nuk më pengoj, ja, për vete kanë, jo për bacen. Demokraci, a e dim se bacen shteti lirë. A e dim se bacen nuk e pengoj, se nestra bëvaki, nestra mas nestri bëvaki, del në njo, del në njo në i farë që ashtu del, edhe jetë që asaj rrugë, që ka me bomër, po e vlatë mi pasi që duhet mi këshurë seri se nuk ma lejon ligjas, s'ma lejon shteti mu marrë me tas, i kanë punë të veta, edhe sot marrë bo kjo, apo dhe mërnu me babën ju, apo dhe mërnu, po sot se mërgrun, si ta mërgrun, dhe mërnu me babën mu, vallaj për qef, jo veq i fukarallak, s'po mu e blej, s'po mu e bëj temën, që jo për qef, jo, e pa të ta adresi, për qef, delni. Për qef, dhe një edhe atë jenë rrugë, edhe kohë, edhe shkoni e të një vetë, qëtë dëni bani. Jo bre doj, parada si koka. Ajsh, këtë ranu. U gëtërëte, u gëtërëte, ne se s'ko lidhe. Hajri sholla. Hajri sholla. Edhe, nuk e ka ditë doja. Pas ke pa boj, farë dreshnije. Ta shosh një avë ditë, këta jënë aktuar. Nuk e di, po këta jënë e mojnë paradën e ty në... Jë s'ka dërtë, ka donë dhe televizinve që jënë... A këte, po prej së odit, po dhe prej së odit, ja ka njësë. Java e paradës ty në. Ba, që lëk, une një avë ditë, kërë dërën, asë himas dollën me kërkanë. Ja. Me dhe lojnë e këshyre dje, Kosovën me Greqinë. Daja, lëk. Po që që të thëtë daja? Mirë, kena lu. Jo kem lujt mirë, po kem lujt fort mirë. Edhe isha i trejneri që është ardhë. Bëllokon a i qaloni, ata kem dashtë fort, se a i ke trejneri parë që him në UEFA. A jem ka e thëmë mirë që him në UEFA. Po ishë këtë tjetëri tash, ekspert. Po i kure ka njësë lojën promë. Baca para televizori, e televizori madhë. E qëfar lojën filloj, e lujtën Kosova, Lujtën këta djemë tonë, bre mashalla i koftë, vizotit që ka ditë me i falë. Po që ka u bo, marë daj, ndërkohë, bubë në i qitit dy, edhe për tjerin që kemë matë mirin në kërit Balkanë është daj, po në qitit jashtë, edhe ato, si jë që deshtit referi me i qitit jashtë, po, a dinti që grekët jenë konë kampion e Evropë në futbalë? E na kem lujt me kampion e Evropë. Edhe hish nuk u ko marrë që ka fitu ajo aty, edhe jo që ka lujt ma mirë. Me një lojtar mungi, me dy dikur mungi, na ishim në ofanzivë me bogotë. Po që se donë, shka kemi me... A kom spjegu mirë për dojtë. Perfekt. A dim pse, se e du,
e du në shtetin tam, e du në Kosovën, e du, i du Dardanë që i bojnë, i këtë flukë, hava më shkojnë, pësjetë më shkojnë. Ata bojnë në stadion atje, unë kur smuj me shku në stadion, bojnë në banerë, me Dardanë të jonë. Ju shëndesëm Dardanë. Edhe unë e bëha qaj për shëndetë. Doj, edhe frima së depe që ka bërë shivë, që edhe në Francë, kësh posë edhe... Ma që lëk njeva. Në Prishtinë. Njeva. Një aksident. Njeva, bukur ka herë, një rast tragik që ashtë të skumni. Që me fry, qaq shumë, me rëdzu pëmën, me ira njërit e mi mytë, edhe një gru ishë në gjendit keqe, që si lajme, si lajme u dha, edhe këshyra janë të vërteta, lajme të vërteta, unë ishë prej në ngushëllime familjes, ati kardiolit, po taksirat e gjerli, plus asaj, koha ka ndryshu kretë, kretë ka ndryshu. Që kjo është premja e pyjeve? Që kjo është premja pyjeve e mos respektimi natyrës, që kjo të krijohet, se mbi disë Prishtine, mbi disë qyteti, Peja, Gjakova, Prishtina, Deçana, të arxhon pëmën e të mytë. A me konë pyjet, e nalin frymen, e nalin ujin, e nalin vërshimet, e nalin. A di se kaloha për temën temë, se kjo është për keqardje, po ndodhin këtu, se janë që kemë me bo, ngushëllime familjes. Ngushëllime. E mbyllëm? Po, pa tjetër. Shikues të nderuar, natën e mirë, faleminderit që ishit me neve, unë me Dojën, e kemë do punë, natën e mirë. Natën e mirë, bofshi.